Përshëndetje miq. Mirë se erdhët në Pasion Kuzhine. Në ditën e sotme do përgatisim një supë të për të shëndetshme e pasur me vitamina, proteina dhe karbohidrate. I shikojmë të gjitha procedurat rradh. Si gjithmonë do ta fillojmë me qepën. Presim një qep, nuk është të thënë qeperi me të pritenimet, pasi të gjitha në fund do kalojnë në frullator. Tre thelpin hudhër, i bashkojmë me qepën dhe i vendosim në tenxhere. Nuk do përdor vaj ulliri në skuqen e perimeve, po kam ruajtur nga yndyrna e gjelit të detit, sikurisht është dhe pak gjelatin në gjeli, do të vendosim në tenxhere. I vendosim kapakun dhe e vendosim në zjarë. Ne merremi me prerjen e perimeve të tjera. Këtu kam një deg me selino, do t'i përdorim dhe kërcelin edhe gjethen selinos. Selinoja është tepër e shëndetshme, dhe e shmirë të përdoret në këtë kohë virozash. I presim perimet dhe i lëm të gjitha gati të vendosura në një pjatë. Kam një karot, është karot e plot, e presim karotën në kubik. Kemi një patate, është e madhësisë mesatare dhe patatja, e presim në pjesë të vogla dhe pataten. Të gjitha perimet i kemi gati, në një filxhan çaj kam vendosur thjerrza, çfarë do lloj ngjyre që ti keni, thjerrzat janë shumë të pasura me hekur, me magnezium, dhe është mirë të përdoren në këtë kohë virozash, janë 100 gram me thjerrza, nëse do t'i peshonit, nëse i donit me masa kuzhine, gjysmë filxhani me çaj. Kemi një boqe të madhe me brokuli, e presim në pjesë të vogla. Presim edhe pak brokuli. Të gjitha perimet i tashmë janë gati. Edhe tenxheria në zjarë që pa është bërë transparente me yndyrnën e gjelit të detit, shtuam selino, patate dhe karota. Shtojmë brokulin. Nuk e peshova brokulin, po është një poçe goxha e madhe me brokuli. Këtu kemi 100 gram me thjerrza, ose e thënë në masa kuzhine, gjysmë filxhani çaj me thjerrza. Sigurisht që thjerrzat duhen larë në ujë të bollshëm. I mbuloj me 1 litër e 200 ml lëng mishi. Do t'i lëm të zinë për 20 minuta. Kur të filloj të vloj, brokuli lëshon në erë jo të këndshme, ndaj do t'i shtojmë gati 100 ml qumësht. I hodhëm dhe gjysmë lugë çaj me krip, shtojmë 100 ml me qumësht, gjysmë gote me qumësht. Në këtë mënyrë, aroma e brokulit eliminohet. Pas i zjem për 20 minuta të gjitha perimet, i shtojmë një lugë gjelle me uthull, 2 lugë gjelle lëng limoni. Këtu kam marrë lëkurën e një limoni, jo plotësisht, më shumë se gjysmën e limonit. I shtojmë kryp, piper të zi, pak ginger. Në të gjitha gatimet ku kemi thjerrza, duhet pa tjetër që të shtojmë uthull, sepse ndimon në përfitjen e hekurit që kanë thjerrzat më shpejt në organizm. I shtojmë pak turmerik, ose i shtojmë ndryshe shafran. I kalojmë në frullator dhe të gjitha perimet do t'i kthejmë në krem. I vendosim sërish në zjarë, do t'i zjejmë për 2 minuta. Në këtë moment, i largojmë nga zjarri dhe merremi me thekjen e brusketave. Po demonstroj vetëm një fetë buke, e lyej me vaj ulliri, pak kryp, rigon, do t'i bëj të thjeshta, i krim piper të zi, në këtë kohë virozash na ndihmojnë edhe pikante, do t'i shtoj pak 5 të kuq pikant. Do t'a pres në kubik dhe do t'a vendos në tost. Mund të t'i vendosim, t'i bëjmë të gjitha njërësh brusketa dhe i vendosim në tavë në furë. Mund zgjodha mënyrën më të thjeshtë. I lëm për 5 minuta në tost dhe i kemi gati. Ndërkohë merremi me shërbimin e pjatës së supës. Pas i vendosim supën në pjatë, i shtojmë pak lëkurë limoni, e përforcojmë aromën e limonit, pak specë të kuq sërish pikant, brusketat,
shumë pak vaj ulliri dhe supa në një kohë fare të shkurtër, është gati për të konsumuar, është një supë e plot. Shikoni dhe konsistencën e supës, nuk është as e holl, por dhe jo e trash. Kjo ishte edhe receta jon për sot. Faleminderit që më ndiqni.